Hej, eca në së të orë kërkosh, djem. Jo, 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 re, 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 që tu, re, përjetu këtë adrenalin, se për po do me dek pa përjetu sen, hiq. Nuk po shkon kurkush kurkun. Kërkun. Qëtu kena me nejt krejt. Nëse është nevoja, dekin kena me bo together. Që që më kësi. Që që kërë. Që ki është zhëpin? Gati e për luft. Po ta shif lufta nonën më le luftën e ke bo parët mëre. Po, i bune, i bune. Ku i bona më të këshyri? Qënë, qënë, djem, qënë, qënë. E ka mush letra, edhe i ka shti 20 euro për mime dhe vek. Ti bira po të me bo vetë vrasja, që ki? Je me vëre mu këtë punë ti? Okej. Erdhëm, erdhëm, erdhëm. Hej, hej, shkova në të mojtë komën gaz. Westnic. Mimi, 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 Mimi! Ha? Po kisha? Po kanë? Ja s'pe të marrë vesh, Alën. Hajtë. Kush është Zhileta? Unë jam. Shumë e pjeshë në kovene me vaj gore që ta shbi. Që ki me bisë fule unë e? Unë jam Zhileti. Pare! Që që shko ka si lëmë ferë? Pare! Oh! O, bir, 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 që e parë, që e parë, bir, që pas ka ti, pas ka ti, pas ka ti. Opa. A ko që po luni me mua? Ma, Quj! Që si bjeni paret për dy dit? Këtë qikën e qojnë Dubai. Zhileta. Ka i murë që ato 20 euro më ne?